Vazhdojmë i shtemi të dashur me horoskop. serioze. Binjakët. Për ju binjakët e të dashura, përsa i përket heshtjeve të zemrës, gjithë shka do të shkoj për mbrekuli. Do kuptojnë i mirë me njëri tjetrin dhe do të filon një ditën që në mëngjes me mirësi. Beqarë do t'jenë më të hapur nda iftesave që do t'ju bëhen dhe do përjetojnë disa emocionet të veçanta. Por gjithashtu, binjake, mos unë zitoni, për disa gjerat veçanta, mos unë zitoni, me ndoni pak më shumë edhe planin financiar e keni të mirë në fakt, bugjeti do tjetë i qëndrushëm. Gaforja, gafore dashur. Mos hezitoni të ja shpreni partnerit të gjitha pak najsi gjatë saj dite, sepse vetëm në këtë mënyrë mardhenja juaj të qëndroj shumë, shumë e shëndosh, dhe do të jetës në drejtimin e duhur. Sepse normalisht jeta ka edhe për plasje, por duhet që të ja shprejsh, mos imbaj për brenda. A ishë personi me të cilën ti mund të flasës gjithë shkla, sepse a i të ke të do, beqarët do të kenë një dit të zakonshme, pas surpriza. Finansat do influencojnë pozitivisht situata do përmirësohet. Luani. Luani jetën sentimentale do të ketë pak të, të tensionuar ditën e nesërme, për shkak të disa mos marvesheve që ju janë kryuar së fundmi. Duhet të diskutoni, për beqarët do jetë një ditë shumë e turbullt, mos bëni hapa të pamenduar. A gjiresha, Virgjëresha nesër do jet gjeloze, ngrijet, cikur, andër, të jetë shumë xheloze, do ngrihet sikur ka parë një ëndër të tmershme gjithnatën dhe në mëngjes do ta shikoj të dashurin, të fejuarin, njeriuun e saj të zemrës me një fjalë, do ta shikoj me një sy, me një sy të shtrembër. Ka parë ëndër dhe i duket sikur ai e ka tradhtuar, ai nuk e do më. Një xhelozi e tërbuar nesër, nuk e di. Edhe durimi ka një kufi, kujdes vizhresh. Peshoria, ata që janë në një lidhje me shumë gjask do marrin vendime të rëndësishme shumë sot të dy do të bini dakord për gjithë shka. Beqarët duhet të përgatitem për tashurit të zjartë. Akrepi, akrepi tashur. Jeta juaj në të qift, sepse është më kryesoria, është e shkëllqyre mbre kullushme, gjatë ditës e nesërme. Do kaloni ko me partnerin të uaj, do ndjeni shumë mirë, jeni të qetë shpirtërishtë. Edhe beqarët do kënë bështetjen e venusi dhe do realizojnë takimet jashtë zakonshme beqarët, beqarët e akrepi të gudzim nesër. Pra ndaj shfrytëzojë një ditën e bukur në esër, deri në sekundën e fundit. Për të stabiluar, për të më falni, stabilizuar financa duhet të flisni sa më shpejt me disa specialistë të fushës se s'keni gjë në Shigjetari, sa shpejt e rënë të shigjetari. Dashuria, dashuria do jeni të privilegjuar gjatë ditës së nesërme. Nuk do bëheni merak, nuk do shqetësoheni fare, do jeni të përkëdhelur nga një dashuri shumë e zjarrt, shumë e bukur kjo dashuri. Financa do jenë të dopta, beqarët do kënë takime, por asenjë nga personat nuk do të ulleri në një mbres të veçan, takime kalimtare. Me shpenzimet normalisht, bëni shpenzimet të nevojshme, një ultim duket në sfond, së shpeti. Britsjapi, mardhenja në qift, more britsjap, të të them tani, është në rrugën e duhur, po pse, sepse keni rritur dhe komunikimin, komunikimin me njëri tjetërit, zhvilloni shumë, keni një komunikim, për të pasur zili. Partneri nuk e duron do të më rutina dhe ka nevoj për emocionet të reja. Në fakt, beqarë do të kënë disa flirtime, asë gjemë të e përse kajqë. Në planin financiar do të keni shumë, shumë fat dhe do përmirsoni situatën, po vazhduat kështu do të keni i rritje të madhe të bugjetit. E për ujorët nesër dita do të jetë pak e ndërlikuar për ata që janë një lidhje nuk nuk shfaqen shumë entuziazëm në esrojorët. Nuk do ken mos marrveshje, do ken grindje. Nuk duan të diskutojnë, duan të mbyllen vetvete. Mendojnë se kanë të drejtë ata dhe partnerin e shmangin me një lvizje të dorës. Beqarët do të kenë fat të takojnë personin ideal. Gjithçka do ndryshoj për beqarët, bravo. Ndërsa për financat mos e keni lëshuar lëshuar dorën jashtë, jashtë, jashtë mase. Po shpenzoni pa kontrolluar, nuk po dini se ç'po bëni stop u jorë. Dhe peshqit do jeni të vendosur, ju peshqit dashur për të përmirësuar jetën tuaj në qiftë dhe doja dili në banë, që di me juve, nesër, esër. Do imba një mafër partnerit dhe do përgatis surprizat të mbregullushme për të. Beqarët gjithashtu do keni një ditë super të veçan, të mbushur me ftesa surprize. Bravo dhe beqarët. Në planin financiar, duhet të vazhdojnë të tregojnë të matur në mënyrë që situata mos të dalë jashtë kontrolit. A të herja ku e mbyllim dhe horoskopin për ditën e nesërme, duke ju falenderuar se cilin që më ndishtni, se cilin për jush. Ju falenderoj dhe ju uroj shumë, shumë, shumë fatë në shdo aspekt jetës. Ciao!